ora, dhe bëri një krahasim. Tani ne kemi ngritur, kemi bërë këtë reformën në drejtësi. Kemi ngritur spakun i cili është enkas për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar, dhe ne prap nuk po e reflektojmë këtë. Kemi ngritur dhe një ministri së fundmi, ministria antikorrupsion. Se në vitin 2023, kjo është një analizë e veçantë, sepse në vitin 2023, ne krijuam një perceptim të gabuar që në Shqipëri po merë fund korrupsion, sepse në bankën e të akuzuarve në pranga shkuan 6 kryetar bashkish, 3 ministra, 4 deputre, ish ministra e tjere. Ndërko, nga ky studim, ne na rezulton që Shqipëria nuk ka bërë asë një përparim, dhe këtu ndajt i njëtin opinion me Brikena. Se ndajt njëtin opinion? Sepse metodologjia e Transparency Internationalit deklaron hapur që nëse ka përqindje të vogla në ndryshim, se që janë 1, 2, 3 apo 4 pik, pa, e kuptova. Këto nuk quhen ndryshim. Nuk quhen ndryshim. Pra mund të rritesh edhe 4 pik dhe përsëri jenë të njëjtat kuota, se merret edhe margji i gabimit. Pra Shqipëria edhe sikur nga 37-41, përsëri nuk ka rritje. Ndërkohë, shqetësimi Transparency Internationalit padyshim që është global, sepse 2/3 e shteteve në gjithë planetin kanë psuar rënje, pra janë 9-50 pik. Pra, në tërsi, korrupsioni është bërë një problem global, i cili vjen nga mungesa e demokracive, nga konfliktet e dhunshme, nga rënja e shteteve ligjore, nga mungesa e medjave të pavarura. Dhe sigurisht tani që të vinë tek Shqipëria, pse Shqipëria nuk ka psuar policin? Sepse në bazë të këtij studimi, ndëshkushmëria është një nga 100 indikatorë. Fakti që ti mund dënosh 10 zyrtar të lartë, po s'do të thotë asgjë. 1500 zyrtar të lartë nuk do të thotë që ata 100.000 të tjerët nuk të korruptojnë. E po pak do duhet të trembeshin në kreshnik. Pak do duhet të trëmbeshin. Dashë i bëri një analizë perfekte. Pse që e perfekte? Sepse që ndodhë në Shqipëri? Në Shqipëri, i korruptuar është doganieri, i korruptuar është tatimori, i korruptuar dhe i kriminuar është polici, është gjyqtari, është prokurori, është ai pedagogu që merr lekë të provimet. Pra, në të ndershëm, kanë fillu në dalim vetëm ata që s'janë pu. Është këthyër në një mentalitet. Prindrit kur e çojnë fëmijën në shkollë, thon do i japim këtë deg sepse këtu ka lek, këtu ka para. Fëmijën ta orientojnë në një vend jo që të marrin profesion, por që ai profesion ka të ardhurat. Të ketë të ardhurat. Pra, dakor. Dhe kjo është kthyer, dhe kjo është kthyer, kjo nuk zgjidhet me ndëshkim. Po, patjetër. Me çfarë zgjidhet? Se këtu dua të dal me që jemi gjithë burrat e qeverisë kanë hynë burg, vetëm gra kanë ngel aty. Po, zoti Sheaj. Ja një sekond, se e ka debatin me ty Kreshnik. Prap studimin nxjerr që jemi në Kreshnik, një sekond. Jam absolutisht se u përsërit. Jam absolutisht kundër ides që korrupsion ka edhe në politikë, sepse këtu janë të gjithë të korruptuar, të gjithë korruptueshëm dhe kushdo, pavarësisht pushtetit që ka, e shet pasi problem ku mungon totalisht morali. Dakor, se flasim për ju në Shqipëri jetojnë, tani ai s'po merret vesh asaj jetojnë, po e zëm se jetojnë 2 milionë gjysmë. E ule shumë. Janë 1.5. Edhe më keq se ç'mendojmë që nga. Dakor. Që nga 1.5. Unë nuk e di se sa janë, po hajde se e zëm se. Flasim për administratën publike. Më falni, po dakor, po nuk mund të themi se edhe sapo tham, nuk është se të gjitha idutët janë administratë publike, e të gjithë ndeshmit janë jashtë administratës publike. Jo çdo policësh ai idut, jo çdo doganierësh. Nuk mundet, kjo nuk se të njëjtit njerëz që ju po thoni që këtu korruptohen dhe korruptojnë pa asnjë problem, kur vjen jashtë shtetit nuk korruptohen dhe nuk korruptojnë njerëj. Jo më se bëjnë, se bëjnë, e bëjnë absolutisht, po bëjnë qytetar model, të paktën me sa një orë eksperiencë që kam unë. Sepse përshtaten me kontekstin. Dakor? Kështu që nuk mund të themi tani nëse dikush padrejtisht i bëhet një kontroll apo e di që pos dha një bakshish, nuk e merr dorë të shërbimit dhe ai është një korruptuar apo korruptues. Dakor? Mos harrojmë që jetojmë në Shqipëri dhe njerëzit
dhe për shtatën. Nuk mund të themi që është e njëjta gjë, është e njëjti fenomen. Edhe kur korruptohet kryeministri dhe ministri dhe shpall veten investor strategjik me atë që jep një qytetar. Po jo se e jep se detyrohet për shembull një mjeku apo një infermier, detyrohet ta bëj, ai s'do donte ta bënte, po detyrohet ta bëj.